Në bisedat e publikuara nga portali Insideri, administrata tatimore e Kosovës është caku i radhës i zyrtarit të lartë të PDK-s Adem Grabovsi. Grabovsi bisedon me një njeri që i drejtohet prof, të cilët i kishte thënë se kurdo që i shkon ATK-ja, ta njoftoj atë. Kërse më lodhen këta tatimore të më lodhen në të nanë të më kanë dispoditi, kështë me sigurja i nazmija që ka punu për parë këtu tash është të mërzitën, pa të thona ditë kërë dhjim firën asë. Gjavën, të në ndëm kanë në sy, e gjithë ka. E unë nuk punoj keq. Insideri.com Për i bajë mërzit. Gjime... A të dhëtë duhet më... Më të ku? Jo, unë ku duhet dhe, s'ka problem. Po, më lave, ma mirë për shemë... Sa t'jo, prof, se... Po, veç, jam Levizje. Redikon, e di si e Levizje, se këmpo dhe në gazetë, televizion e kaj, po... Si redikon të të më lagon të këtu, se problem. Problem, s'po di. E kush është të që kush? Administrata të timo, jo, e të Prishtinës, e të pesë, kem punë e të pesë, në me të Prishtinës. Okej, prof. Në biseden tjetër ish deputeti Lativ Gashi, i telefonon Grabovcit për ta pyetur se a e kishte par në lajme konferencen e ti për media. E ngove konferencen, që vota? Jo ti dhe. Serëzës? Serëzës tja. Alaj, e këmë maskën edhe dole a thash që është në masë kërgjëtësi e grupit parlamentarë dhe le të gjykon historija për dole. Ane? Historinë e shkru jone. Shkru në që tërkosh. Kërgjë shkru në historinë? Une. Këto janë dy bisedat e fundit për këtë sëri nga Insideri, një sëri e re për gjimë është pritë të publikohet së shpeti. Se kanë menua që veç në e të hasonit dhe, e është patriat.